natyrisht duke patur si kush themelor dorheqjen e Ilirmec të akuzuarit për dy vrasjet nga viktima dhe nga doresi. Nga viktima dhe nga doresi. Ilirmeta i përgjigjet me alibira dhe vendosmërin për të qëndruar aty me votat e krimit. Të dashur gazetare, gazetare. Në përpjekjen e ti, për të kapë si fije bari, ka është nxjerë tani tezën me cilën mashton se Tom Doshi pas ka kaluar tek PD-ja. Apo se shme marzilat të tila. Duhet sjaroj këtu. Se njëri u me i sulmur, ose njëri u që ka sulmur me shumë në jetën e ti Tom Doshin, është Sali Berisha. Dhe këte e din të gjithë. Njëri u që bënd të fluturime me helikopter qeveritar me Tom Doshin, është Ilir Meta. Sepse kishte nevoj për te në mënyrë jetike. Por Sali Berisha nuk është dhe nuk dhejtë kur për veprime antiligjore, asna i Tom Doshit, asna i Ilir Mec, asna i Edi Rams, asna i asni qytetari. Veprimi i... Por emri në djali tuaj, përfshirin e ti në ngjarjen e 2011-ës në videon të fili për afera rrëpështëtën një euro. Ishte emri djali tuaj që përmen nga Zoti Meta dhe që ka që të atë njëherë dërheqen për shkak të ty. Dhe së mund të japë sërish. Tani, në qofë se besoni mashtrimet tila të Ilirmec, Ilirmeta të regon se kufit e zhytjes ti në krim dhe korupcion nuk kanë kufi. Ilirmeta, punë në parë që bëri kur doli kjo aferë, tha se e ka organizuar Kunati, o sponsorizuar Kunati Berisha, ta kështu apo jo. Video të regon qartë se Bami, kush e kishë sponsorizuar Bamin, kush e kishë paguar Bamin, janë të gjitha në video. A ka lidhje të lijuaj me njarë i 2011, Zotë Berisha? Nërë, po, ka lidhje me, sepse Ilir Meta, me ndonë se djali im, nuk djali im të cilit ishte lutur Ilir Meta, që nërhynte të kijati, nuk nërhyti. Ka që ishte gjithë punë. Sepse Ilir Meta nuk do në të tip të dorheqen, dhe u detyruat të javë dorheqen. Unë e duhe shumë djalin tim, e duhe shumë djalin tim, por naturisht në detyrën shtetërore, është detyrën shtetërore për mua. Kjo është puna. Si të djetë aksioni opozitës? A të vazhdojtë jenë parlament opozitës? Opozita pret dorheqin e Ilir Mec. Do tjetë pastaj. Vendim i qytetarëve shqiptarë pastaj. Do vazhdoj sot me protesta? Si mund të vendosin qytetarë shqiptarë? Shiko. Qytetarët vendosin dhe vendosin në mënyrën më të fuqishme. Kur qytetarët konstatojnë se parlamentin e drejton njëri i cili akuzohet për se ka paguar dy vrasje. Kur qytetarët konstatojnë se për çdo vrasje, për çdo incident, për gjithë çka u ndodh atyre, do hetoj Sajmir Shuazi, qytetarët kanë të drejtë t'i adresohen. Si do vijojë parlamenti sot? Do vazhdojë të votojë. Parlamenti është ka një kërkesë dorëheqje Ilir Mec. Nëse nuk ndërhiqet, do rini aty? Ne, kryetari i grupit po e menaxhon në mënyrë të shkëlqyer, unë po e ndjek. A mund të shkojë këon përplasje deputetë dhe zoti Berisha se? Jo, ne nuk jemi, ne nuk jemi përplasje. Zoti Sergaj. Ne kemi një agendë, dorëheqje Ilir Mec. Kjo është agenda jonë.